të gjithë titujt janë dyqysh edhe barabart kur shikon, sepse nuk është lehtë as me fitu, se për me fitu këto ti dosh me sakrifiku shumë. Dhe por posaçërisht më ka dhënë përshtypje kur kemi luftë kundër Mabeteksin, ku me treshën time në fund e kemi vendosë kush ko me qenë kampion, edhe dhe normal që ajo gjithmonë ko me qenë, dhe me thonë, në një kujtes është për mua. Së dhe vetë kujtes, për mirë. Besë që ka qenë, që tash më ka përzje dhe shumë, por ka qenë viti 2003, po më duket. 2003, po. Po gja, për bjen 2 dekada. Atër, po, 2002-2003, 2002-2003, atër ka qenë treneri Giuseppe Pino Gjergje.